Ringjalli i industrisë së kromit ka arritur të ardhurat në arkën e shtetit, si dhe ka ndikuar në rritjen e punësimit. Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës, Damian Gjeknur, gjatë vizitës në uzinën e ferrokromit në Burrel, u shpreh se qeveria do të vijojë të nxjisë ringritjen e kësaj industrie. Fal investimeve private dhe nxitjes së politikave të qeverisë, sot kemi një industri që po shtohet. Çfarë do thotë kjo për ekonominë shqiptare? Vetëm kjo uzinë e ferrokromit i jep ekonomisë shqiptare 28 milion dollar më shumë. Motea i nënvizoi se investimet kanë rritur kapacitetet përpunuese brenda vendit, duke tekaluar edhe prodhimin e ferrokromit të para viteve 90, ku vetëm në këtë uzinë janë punësuar 180 persona me paga mesatare 6000 lekë të reja në muaj. Por pavarësisht kësaj, minatorët vjojnë protestat e herpasershme duke kërkuar statusin e minatorëve.